Shqipe, dhe mirë se te kjo video e sot, shqipe, kena me lut lojën të quajtur Steal a Brainrot. Besoj se e njeni, se kam bo një pjesë të kësaj loje. Dhe, shqipe, kam marrë disa, si i vjen kështu, playera ose kafsh, Brainrota, shqipe, se më gatrova dhe unë i kam 8.38 milion. Shkoni te video e fundit, shihni fundi se i kam pat edhe hajde tash. Se kam luajtur është video, shqipe, më janë bo offline, edhe i kam bo pak kafshë, mbylle, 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 mirë. Ok, shqipe, për marrim këta, edhe për rebirth, qka na duhet, shqipe? Tung tung tungin, edhe Trippi Troppa. Besoj se kena me gjithë let, edhe sa pare na duhen? 1 milion, 1 milion i kam bo moti. Shu, shqipe, Trippi Troppi na duhet për rebirth. Se e keni pëlqy videon e radhës, nuk e kam besu se keni me pëlqy shumë, dhe that vazhdoje, vazhdoje. Brr, brr. Brr brr patapim. Ta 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 sa. Një mër. Mo, dhe kisha marrë. Okej, qaj ta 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 ta. Luli loli. Borbaloni luli loli. Okej, mo më duhet Trippi Troppi. Tjetri se është. U, edhe Cappuccino Assassino me marrë se na bën lek. Cappuccino assassino. Ky s'po më vyn. Ja, mërë, bo ta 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 ta. Burbaloni luli loli. Burbiloni luli loli. U ma morën me rop shpije. Borbaloni luli loli. Ik, Borbaloni luli ti. loli. Borbaloni luli O, e këtu, mër, ti. luli loli. I jimi. Aj, ti që ti. Gigi. Gigi, shqipe. Okej, shqipe, më mirë le ta bëm reset ki. Ku po don me shku, mër, ti? Ku po don me ik, mër, ti, mër? O s'la, more. O s'la me vjedh ti. Që po këcen? Që tu mik? E, ti s'ki me mik. What the flip, bro? Po den me na vedh shumë, shqipe. Gjigji se kap. Bane reset, mor. Gjigji se. Po qka po don, more? Në fund e kapa, shqipe, gjigjis. Mbylle, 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 mbylle. Hajde, gjigji, shqipe. Trippi Troppi më duhet. Fluto Drino, ky sa ishtë? Jo, s'më duhet ky. Tung tungin e kam. Ku e bër bër patapim? Liri lira lira. E ati këtu. Brr brr patapim. Bër bër patapim, he. Ky s'ban, nuk është i mirë. Trippi troppi. Ku e Trippi Troppi? Mos mëre? Qa s'po me ecë, o bro? Trippi Troppi më duhet. Okej, shqipe. Qa po don ti këtu? Aj, po jam marrë, shqipe, këtë. Edhe, okej, shqipe, ja ku jemi prap. Kesh m'ja vjedh dikujt qatë, po kesh tek... U, harrova këtë me po, more, pop. Deri këtu erdha. Kon me... Kon, kush është ma pak? Aj, dil ti. Tutje. Okej, shqipe, e hekim këtë. Aj, shqipe, po shumë ja marrë që ati... Po e pas kam mbyll, më. Ama Trippi Troppi, ka shumë, po nuk na del, shqipe. Që ki pas ka të fort. Tung Tung Sahuri s'po më vjen. S'më duhet, shqipe. Që Trippi Troppi, shqipe. Emër ti këtu, mor. Sa të kam gërku, mor e burë. Po shqipe, tash kem me hup krejt sendet. Kështu që i bjen me ja nis prej fillimi, ama shumë sende të reja kemi me pas. Okej? Qa u bo, more? Ku e kam bazën? Ja, shpejt, shpejt mbylle. GG's. Shqipe, pe bëj rebirth. Për më shumë sende, ja çka na jep. Kështu që pe bëjmë rebirth. Prej fillimi, oh my God. Okej, shqipe. Ballerina Cappuccina. Ballerina Cappuccina. Mos, po. Chef Crabracadabra. Okej, shqipe. Dhe në kapi, po na duhet me e bo rebirth, shqipe. Për këtë për reset, shqipe, për rebirth na duhet me i bo Boneca Ambalabu dhe Brr Brr Patapim. Brr Brr Patapimin që Boneca Ambalabu. Boneca Ambalabu. Edhe Brr Brr Patapimi. Cappuccino Assassino. U, s'kam lek. Nuk i duhet me barë prej këti tash. Shiko sa pak kam, shqipe. Si m'ja nis prej fillimi lojës, më vjen. Okej, shqipe, po bëjmë 1000. Okej. I bëjmë 1000. Ai Brr Brr Patapim. Ai është. Ja, okej, shumë i shtrenjtë është. Për marrim si fillim këtë dhe e shesim veç për me po lek. Që që për marrim këtë, ose për këtë s'pas mire. Ai Brr Brr Patapimi ku është? Okej, shqipe. Shkojmë tek baza, të shohim a na ka bo lek ky. Shef Crabracadabra në këtë që është. Ta shoh a muj me e marrët, se do më duhet. Trippi Troppi s'po më vin tash. Po me marr një më të fort. Edhe spina. Po pse mor burr tash nuk bjen? Disa është. Oh my God. Trulli mera, trulli qima. Pe marr ta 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 ta. Oh, shumë shtrenjtë. Ja bër liri lila lira është ky, s'po më vjen. Mja vjedh shqipe. Trippi Troppi. Okej, shqipe. Jo, bro, s'kam nerva me prit. E blej një Trippi Troppi tjetër sa mja vjedh. Okej, lëre fare, shqipe. Okej, shqipe, pe marrim. Okej. Nubini Pizzanini. Shqipe, po duhet me e marrë këtë Tung Tungin, edhe pse se du. E du kështu si karakter i lojës, por se du kështu se është i lirë shumë. Po, s'ka lidhje. I kemi bo 4000 euro këtu. Okej. Këtu m'ja vjedh. Unë m'ja vjedh, unë. Okej, GG, shqipe, po shkoj. Shpejt! GG, oh my God! A është baza e asaj? Ua, nuk i rash asaj fajzës. Ja, ti këtu. Ti që më bje mua. Si jam mirë. Unë e po duhet m'ja marrë. Jo ti. Orangutini ananasini. Po mos marrë burr. Okej, GG, shqipe. Trulimero, trulicina, s'pe më duhet. 15 k, ky, jo. Gangster këtë për ma? Gangster Futera. Okej, shqipe, nuk është punë me na dal ai tjetri. Ku i kam, mor, këta? Po tung tungin e se kam ble. Okej, shqipe, vazhdojmë të mbyllim bazën, kështu që shkojmë tek, shqipe, shkojmë tek ky tjetri. Ta shoh e ka hapur bazën dhe u shimpanzinin e pask. Cimpanzini bananini. Mos, mos, bro, bro. Po mos, mëre. Sa keq më kapin, tash e mbylli bazën kjo. Jo ti. Qa po do ti? Kjo më rase dhe e kisha vjetë, shqipe. Edhe një orë bot. Edhe sa? Edhe një minutë? Jo, edhe 1 orë e 16 minutë. Okej, shqipe. Okej, shqipe. Unë po du me kash me përfundu këtë video, nëse ju ka pëlqyer, mos harroni me bo like, subscribe, comment, share dhe shihemi në videot edhe radhës që vinë. Nëse doni më shumë pjesë, boni 10 like ose tash pi arriti dozën 15. Nëse doni, vazhdoj e ma boni edhe i boj një 30 milion euro jashtë videos, kështu që kaq ka qenë, nëse ju ka pëlqyer, mos harroni me bo like, subscribe, comment dhe shihemi në videon e radhës që vjen. Deri atëherë, bye bye.